Si ta bëjmë tash? Po të martën mund të jetë televotimi tjetër dhe njëri del. Këtë po të them pra. A jemi bashkë të martën? Po. Jena bashkë pra? Ka Kaq. do me thënë ju mujni i këto. Pse Po jo? i bie, Tallë si. Ko e hajvan. Po kjo ka Me marrë për qenë me se ti ndryshu lojën, ndihesh. o budall. Me ndryshu dinamikat e ti lojës. ndihesh më i fortë se Brikena. S'ka shans Jo, ky ma. thash ato. Po çfarë the? Unë thash që unë jam me Brikenën deri të martën dhe do t'i mundim ata. Kaq. Pas martën s'ka tjera Po ti historia. the unë do merrem me Luizin se ai e ka me mu? Jo. Dhe kësaj i the merru me këta. Me kë këta mo? Me ne kë këta? tjerët. Me kë këta mo? Me ne kë këta? tjerët. Se i ndryshon muhabetet. Me ne të tjerët. Po jo Ne mos të dy- ndryshoj, ti po i ndryshon. Atje kur ishim thash, ne të dy do t'i mundim Ja ata. the këtu që të thash unë me kë këta. Ju mër ju, thash. Ju do të merreni me ata. Me kë do Mos ma merremi ndryshon, neve? e ke kuptu ti çfarë të kam thënë. Jo se kam kuptu. Jo më plak, jo. Po le në më lojën, a do me lojën? Le e lojën. Le e lojën. E di shumë mirë Brikena çfarë thash unë. Është loj, situata e me Mateo nuk ka të bëjë me lojën. Sepse derdi ishte të tjetë gjumë dhe tash të në ilpinit Selins. Që ças ka thënë Selin ku ka hyrë kjo në mjes. Ti më jep kredit e vetes ai. I jep kredit e vetes. Vërtet. Ai. Çka nuk ka thënë? A e tha çpari? Zban ashtu, nuk ban. E di, e di. Unë mund të kem probleme me ty, unë që di. Gjumë e pa me ty. Jo, do mu, la. Ulu, ulu zemra kur flas me mua, ulu. Turri Bjondin. Ulu, ulu, se nuk kam njeri si për vetes unë. Ulu Ka po kur me flas Bjondin, mua. Bjondin, Ose, Bjondin hec. të intereson Ane ty. nga erdhe. Mos më rri më kështu sipër e unë ulur këtu e të më fleti mu. Kërkoj falje. Kapadai unë ane nga e mësuar, jo të Kërkoj unë. falje. Kërkoj shumë falje. Të rren menja, qofse kujton se flet me mua ashtu. Respekte. Gëzojmë që na hangre vest. Nëse mjes mos harro Teto Vital, ti kam rrit me koli. Shif kotecin, mos ka prodhu O pula tani, me gja. merre xhupin. Baje xhupin se unë ta marrë Unë se i kam palet rrit non katër në copë gjë. për vete, i kam fut në një stek katër vezë. Se po më iki unë të më hangër vezë dhe se mjes. Me krejt të flejtë sonte, pak sot. Sonte, Biondi, s'ka me fjet Biondi sonte, mua, ka mo. harru, ka harru se ku ka ardhë. A të flejt me mu, më për. Po, po, keni me fjet. Me gjithë unë jam i lodhë Ata si zë njeri, gjumi, pa. po mam da ullës. Rëndësi ka- rëndësi ka që paktën- paktën Brikenin e dora për ballkon. S'du me marr asnjë valixhe, s'du me i Ti fal tamam rrobat. Brikenës sa po i the që Bam, je lojtara më e bam, fortë këtë shtëpi. bam. Kështu, Unë me ty kam marrë. Boli, Unë, tha, Boli, jam që do i bëj Bjondit lojtarja më e sonte? fortë Je. në zonë, Biondi me thënë vetes se ku ka marrë me kjarë. Ku më Nga këlën me kjarë. krevati direkt pasqyra. Rëndësi ka që unë jam njeriu më i Rëndësi lodhë. ka që ti mu m'jep rëndësi. kaq. Njeriu më i lodhë në shtëpi unë jam. Për mu Kjo ka është më e rëndësi që rëndësishme. ti mu m'jep rëndësi dhe më E rëndësishme është që unë jam i lodhi, jam 53 vjeçari, i njeriu Ti që ke se mendu koroset. se në finale do jetë mirë dhe Brikena dhe ke thonë më duhet i vend për qenë dhe unë dhe okej ti bëj Kush, bashkë po unë s'jam fare me për me këtu. kanë dhe një vend. Ju jeni, or, ju keni kallëzu këtu, E zgjodhe mirin dhe Brikenën. po ti e di më se e tregove Ishte fiksu skemën me aty. mirin këmo mu. Çdo gjë ti delte aty në kuti. Më fal, vetëm mirin unë ti e di që e kam Po fiksim. le çka kuptoj unë. Ore, pse e zgjodhe ti? Ti për shembull, ti e di që unë mirin e kam fiksim, që ditën e parë. Po, po pse me Brikenën? Me këtë bën më zgjidhje fort, për i bën shembull, më nga fort, femra. ma thanë. Cilën? Po po të pyes, po pse duhet ta vendosim me një femër? Sepse kisha 3 ditë që me këtë u haja dhe me atë që e po kështu. Me Mateo. Tu më thonë 53 vjeçare, 53 vjeçare, jo po kështu e ashtu, i tash merru me këtë. Po shumë mirë. Po ti mendon që Miri do merret me Brikenën tash? Që janë një konkurrent? Po Ti e ke kuptuar që këta janë dy në një tash. Po doli njëri del dhe E tjetri. di shumë mirë më. Po ti mendon që e kupton që ke dy popull tash, popullin e Brikenës dhe popullin e Mirit? Po e Do di të më bin shumë. kres ti. Po normal. Çfarë të keqe ka? Unë e di Po, këtë, s'jam musa, budalla. unë mupe. Po thjesht unë shpresoj vetëm ka bileta. Vetëm musa do të Inshallah. Një plumb, u bëre një plumb. I plumb, Ti që ta the plumbi atje, me i plumb. Ta- Kalon derën vetëm po hypët si për meje, ti me Juelën. Po, ti ti u tregove ty zgjodhi dodhi 5 minutën e funit. Ty dodhi ai. 5 minutën e funit do shkojsh ti të serojsh Po ti ty këtë. dodhi ai. Kush është? Tash Po, ta po. ta hoqi një plumb. Po, po, Ky po, tolli dhe- po. ky Tan tolli dhe plumi, ty, thash, valla. kujdes se do ngjesh tan plumi. E ty tolli dhe ty më. Ngele me i plumb. Ky Jo, tolli jo. dhe ty. Lëre Mua, mos, po, çka ata keni më Unë e kam gjeneral.